Në këtë video keni me pa këtë risi që ka nërdh Minecraft një pik 20. Sani para dhe sani që pëmpëlqen mu mas shumë të në qëtë update-in e ri është biome i ri. Pësëm bira, që shpëmuni me pa dhe thët Minecraft i ka shtu pëm 3-ja man fund mo, do pëm qen ekstrem shumë shumë të bukra, shumë pëmpëlqen, edhe këshyri ani që të si partë të këllësat, që të efekte që i ka pëma që pëlqen të poshtë, shumë fantazi bruda, ekstrem fantazi dhe thët pja jeb, një fardokje shumë nice Minecraftit, shumë nice për do këtë Minecraftit tash me qëtë bajam bruda. E sani tjetër që e kanë shtu në Lloyd, sëmbera, janë ban fund sëmbera, Lloyd, Minecraft më nuk kena nevoj ketë mi bë dhe thët armorat e njejtë. Për shambullun mëj me pas armor, pra li janë i armor tjetër adin me design më ndryshe, të është e thome më krejt me pas armorin që shtu. Tash më ban fund mujna me kostomizu armorin ton të dashur sëmbera. Dhe thët Minecrafti i ka shtu gati 5.000 lojet ndryshme kombinimeve ose dizajneve që mujna me bo armor tash, që është fantazi. Që tu, që është 5.000 kombinime, për shamull që të e mërë të kuq me dzes, që të nalë të mërë të kaltërt me të kuq, ose të kuq me dverd, ose të kuq me dzes, ose qa pejde dhe të thjesht munësh që të kejta që jeni të i po, kejt muni mi kombinu. Ja sëm bira ku janë kejtat lojet e smithingave, ja që shmë muni me po dhe thët janë sa dush loje bro, që kejt që të janë dhe me thonë me netherajt edhe me kombinim sëmbira. E paramenoni ju për shamull se sa kombinimin muni me bo. E, qanë që to? Don't touch the button, se shka bot? San. Maj muni her. Mi ka shti jethet. Se prita që to? A, mbrojten, mbrojten. S'kom ka me ik, ik, ik. Why you bully me? Hajde tash pëthojna për shamull, okej okay, Adem, pës na ke kalzu për shamull qysh marrot që kjo armori. Kjo armor për shamull marrot, ashtë i identik në sune, boj, se për my man që akon përdor. Po mas pori e bojna për shamull një diamond chest plate ose iron chest plate varet, par chest plate i e kena no. Edhe sëmbira na duen që to smithing templates, tash ti që to smithing templates, që jeni tu i po që tu, që to sëmbira ju qëllojnë në për strukturat ndryshmet Minecraftit, për shamull në për bastions, nether fortress, në qasi i vane, sëmbira. Bera dhe thët muni mi gjithë që to në përqeste. E dhe kështu që ta shumë për shamull për zgjede që qito sëm bera. E dhe ta shtit kalë të rëtën për bashkojna me qa me bashku. Hajde për bashkojmë me në gjyrë dze. Vina që tu sëm bera. E qesëm armorin ton dashur. E qesëm smithing templatein. E dhe e qesëm netherite-in nëse për shamull varët se qa jena tu përdor. Mujna me përdor qa pedi për shamull hajde. E dhe vim prap që tu bam bam që shtu ja bojna dhe bam. Na del armori ri, bam, veç e vesh që dhe thët ki dizojnë ndrysh e ndrysh. E tash sëm bera, nashta jeni të mpyt, Adem, qa për lupin që to që tu? Pse që to? Që to sëm bera simbolizojnë që për momentin me bo netherite armor, dhe thët një qësi armori me bo me netherite është shumë fështirë. Se jo që ki nevoj tash qësi netherite-a, po sëm bera tash ki nevoj me gjitha dhe smithing template, që nuk është normale sëm bera. Smithing template-at brut dolin veç dhe thët në për bastions. Tash sëmbira ki nevoj njerë me bo diamond chest plate, diamond chest plate-in e qet, e qet smithing table-in, edhe qet që to, edhe masnej man fund del netherite chest plate-i që është bo ekstrem, amo ekstrem run për mu bo dhe thët full netherite është shumë pështirë për momentin. Tash sëmbira, masi që u ka shtu biomiri, normal që janë shtu edhe bloka 3. Shtu që sëmbira që to janë që shini të po cherry stairs ose cherry blocks. Keni cherry planks, cherry stairs, slabs, fans, fans gate-a që e kanë zonin ekstrem shumë qartë, sound effect-at, këshir? Ekstrem të lezeqëm, bro. Dera e re, trapdori, pressure plate-i, butoni, leaves-at, sign-i. Amo tash sëmbira kena edhe sojna 3. Edhe sëmbiran që të sojna normal muni me shkru për para për shambull. Në kone njët muni me shku mrapa me shkru që ma heret sukon. Amo edhe në kone njët ke gabu për shambull që tu vjen e ndreq. Ma heret për shambull kjo ardhë që tu qa pedi për shambull që bam ja ke bo që shtu edhe për vren. Oooo e pas nashtu jën gabim. Ske mujt me ndreq që to po u deshke bam me shku me prish edhe
edhe me qit prap prap me shënu. E tash, je të dosh për shembull ojen me hek edhe nën, bam bam veç ja bën e shtypen te RSC edhe që u kry. Edhe për shembull e ke qit kështu psi unë e pashën në kurgjës prej shpun vjen bam shkruun që kjo është shumë nice. E ditin, ma erët nuk ke mujt me bo e dit. Dhe thët që to janë senet, që edhe që to blokat e reja dhe thët pej pemes janë stripped vut ose ndryshe veç pak qysho kjo stripped cherry vut amo që si 4 orë dhe thët pa e pas që të sanin të nal stripped cherry lock, cherry vut sombera edhe masnej cherry lock edhe sombera edhe që to janë treja normal edhe pa që to zbon po masnej është edhe një sen nëse e dini bambuja është motin loj e tash sombera me që to bambu që i komune ndor që to që rriten shumë shpejt sombera do me thonë janë njëtit si maheret me që to sombera ju muni me bo bambu block ose block of bamboo qysh muni mi bo që to bam vini që knena bambuja ti mirni edhe i boni që shtu 4 orë dhe thët një nonqe bam i merni që to block of bamboo për shamull në gjyra e gjelbert nuk pi pëlqena dhe pëdoni ju që to mi shfridzu mi përdor dhe thët mi bo që shtu tamam si bamboo mu dok atere vini që knena i qitni dhe thët si loksa qysh i qet për me dol planksa edhe kjo e njëtë dhe thët block of bamboo në mer e qet në crafting table ose në e kure shtyp edhe tona i mer bamboo planks që dhe thët ku i kom 2 bamboo planks sëmbera që bam që son defektat shumë nice i kanë për shambull kur jetu e cën ta shuni a jeni të e një son defektin? Shumë nice brut e kanë sound efektin edhe qashtu do me thonë pej që tynve mund është me bo qësi pej që sojna qësi që qëtojnë dhe thët bloka që shpo mundi me po lojët ndryshme të bambus bam bam që shkallt slepsat slepsat me stirma ndryshe fence, fence gate, dera sound efektat shumë qartë që edhe që kjo sound efektat fantazi që to borkat ose anijat e veçla treja që i kanë shtu që to sëmbera mujnë me hyp dy lojtar për shamull jem e naj shok tash mujna me shku në adventur në bashk ky mundet me hyp mrapa me ose un mujnë me hyp mrapa atina edhe lirësht mujna me shku ku dojna ose mujna për shamull që to me përdor që me mojt një qes këtu hyp këtu edhe veq e shtyp en edhe boat with qes del këtu edhe munësh me pas akses në qes normal edhe që tu keni signsa, që to hanging signs pej kejt druve muni me bo hanging signs, që ekstrem shumë më pëlqenj, ose për shamull në fence gate muni mi qit edhe bo që si një farforme, nuk e di për shamull a mun është këton me prish, jas për mun është me prish, tash se me prish amo mi me dizajnin njët pës për bojka e tash sëmbera që to jenë bulkshelsat e vjetër, që e kon atëfar në qantë sanet për mi bo amo tash kem edhe që si chisel bookshelves, që muina mi qit librat edhe bam mi hek njo ka njo e qet, e hek, e qet, e hek, e qet, e hek po, kone njët kena edhe lule treja që to lule pitcher plant ose torch flower plant që nuk shërbejnë si torch nuk e dip se ja kalon emrin torch flower kërës nuk bojnë drit se shumë qartë ishkan për shambull që to me bo drit po, nuk prishpun që to janë lulet e reja që si ca të këtynve muni mi marë pej sniferit e kushë sniferi, sniferi është që kjo mobiri do me thonë që kjo sniferi që tash ka bos sniff, pitcher pot pas ka bo sniff ku me dit nashta edhe najsen ka bo sniff që të shokin, shokin e dashur sombera, e lihni ku doni ju për shamull, që kër e gjeni sefte, e gjeni në për oqeone, në për ato vane që në adin me thesar nuj që në adin, edhe e gjeni që shtu që të form, dhe të sniffërek e merni që të sniffërek e qëtni ku doni ju, ku doni mu bo spam që kjo snifferi edhe kjo mas 20 minutave kjo del, a modeli vockël, rritët, rritët edhe bot tanë që ky hajvan shka mi thonë këtina që sa i madhe shbrët që në krasi me mu sa i madhe ky qëtë pune ka sëmbera nuhat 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 gjen lule e sa në vene edhe ato lule ti munësh mi përdor mi shëndru dhe thët që shtu zbukurim ose munët mjë gjithë për shamull with sits po ku me di qa shka mos munët mjë gjithë dhe thët që si parzit ta gjithë që si shne sëmbera ku shkoj e që pitcher pot ta shkom ju kalzu edhe që to pot sa qajan edhe që to janë sanet e reja që i kanë shtu kone njëtë sëmbera e kena edhe që të shokën ton dashur veç pak opa që ku është shoku jo një dashur që kjarru mja që të sedelin bam mja që të sedelin
Qu? Edhe me qëtë shokin e dashur Sambera muni me shkuju në adventure ose në adventura. Por që ky shoki joni dashur është pak i ka dalt. Jo pak po gëgja i ka dalt. Amo këtësen fort. Ky këtësen fort burda. Këshirë sa lar këtësen. Prit, prit. Sa lar këtësen. Opa. Heni të po. Nuk sen të nal po shkon kështu si në Valorant që është gjeti. Që shkon dash. Edhe ky bën dash. Dhe të shkon për para. I e bzor. Zhum. Me shku për para. Edhe që të hajvonin muni mi hyp dy veta. Dhe të dy shok muin me hyp. Nice. Unë për momentin nuk kam shok. Edhe që kjo hajvoni që a bën diçka tjetër Sambera shë duoni me pas kujdes nëse e burgosni që t'hajvon. Se që kjo hajvoni nuk janin ako për para fence. A që ako kjo mundet me hyp dhe thët një blok e gjys hyp që kjo hajvoni. Që dhe thët që një sa tuk si. Që që hupa. Ajni të pa. E mërë Sambera. Pjam shelim që to se del jasht. Bam, për dalim jashtë, dabam. E, tash Sambera që i thosh që to pac. Qa janë që to pac? Që to pac janë që to zbukurime të reja që i kanë shtun Minecraft që nuk e di far funksioni e kon. Janë si zbukurim veç. Po që to zbukurime Sambera, nëse i përdorni për shamull ato bricksat, muni me bo pat. Nëse zdoni shamull me kryuni që si patit tjesht, atare ju muni për shamull me shkum me bo mine, jo po me qel qesta në për strukturat ndryshmet Minecraftit, ose tu gërmu. Qysh tu gërmu, tash kom ju kalzua dhe për gërmim, amo njare pju kalzoj për që to poca. Për shambull, këtu për momentin unë e kom burn pottery shirt, që to e qes qështu, që to e qes qështu, janë, nuk janë të njejt këto Sambera, janë design e ndryshe ndryshe, ja bën qështu dekorativ pot, që shpeshini, bam, e merë që to Sambera, e merë një që to Sambera, e qitë një midis, edhe këshyni, nëse cili në onë dhe të tash, po design ndryshe ndryshe, që to janë gogja trona dhe të për mi bo, për shkak se, janë pak si të fështira që to mjë dalë. Normal, janë do shërda që janë ekstrem të leta, po do janë pak matronda. Ama për shumë letë më thonë, okej, adem punë nuk pëdu, mi bo mix kej që to, po pëdu diçka adin me konë simetrike, atare për simetrike, veç e përdor për shumë patër i shërdin e njejt. E dhe ju del që kjo, do me thonë, veç pak, bam, e që e sëm kështu, shërni, tashtin zhdo anë, e ko dizajnin e njejt. Thjesht cili dizajn t'ju pëlqe mas shumëti që ato muni me shfridzu si zbukurim. Gogja fantazi Sambera. Êshtë se nice edhe kjo. Adin nuk është ku me di qa për ma mirë pak se kur gjo. E tash Sambera ma në fund Minecrafti e ka qitë update-in e arkeologjis. Qa bën që kjo update e merë brushin që është ekstrem let me po brush bët me bakër, me kapër edhe vjen që shtu. Ajde demo, edhe del diqka. Pse musëm ka dalë kërë gjë nuk me di Sambera. Nashta që jam kreativ. A Sambera mdo këtë duan që to mu bo spawn vet. Edhe nuk muj mi qitu në qështu apedin. Edhe mas një bam me ardh me bo mine. Dhe thë që to sane me kreativ. Suni boni po duani me gjithë piramida. Edhe në për piramida ki që si sane. Qa to tash ja u kalzoju. Okej Sambera e gjithëm një piramid. Edhe tash për hina mrena. Uop që dhe thë që to janë sandi normal. Qish për muni me po. Ama që ky që e ka një far sound efekti pak ma ndryshe. Që ky është që ky sandi i ri dhe thët i arkeologjis. Edhe që, oho, emerald. Okej, që më dull një emerald. Edhe tashti kur e prish që to mo bam të kthejet normal. Tashtë shofëm për shamull që të tjera a jonë. Normal a jenë që si më ndryshë. Prit që ky pëm do këtë si ky më ndryshë, a? Jo, këtë njëjtë kokën Sambera. Kështu që po Sambera, shpesë që e kuptu të që kjo me që to nuk janë të njëjtë. Asë që kjo me që to nuk janë të njëjtë, Sambera. Tjetër qka, qa ka shtu Minecrafti, ma në fund më Sambera, përët, ma mërë t'ju kalëzëj, që a e mërë vajtë vullin, edhe që t'blue dye, edhe bam, i bën 64, thu, o, gabim, kom dosh gjys mi bët kaltërt, e gjys t'kuqa të reve që konë bam që shtu, ja që t'kuqen, edhe bam, ma në fund më Sambera, e jashton një njyrë, nuk është mo amin, adin që zmunësh mi andryshun njyrën, një andryshun shumë let veqja qëtë njyrën tjetër për mi. E tash Sambera, shkëm të kënisan tjetër. Sambera, qo kjo, është koka e kriperit bashk me not blokin. E tash Sambera, veq i afrosh, qysha kanë shtu. E një të po, ose për shamull që kjo e njëta funksionon edhe me piglen. Që dhe thët piglen i qish pa bon zhërm. O, edhe në kokshra piglen. O, piglen, ha. Do me thonë që ca ne kanë shtu tosh. Që është fantazi bruda se shumë easy peasy. Lemon squeezy muni mjë bo prank shokve t'juj. Amo nëse do një edhe pak ma shumë mjë bo prank. Atere muni mërë që knina. O,
Qysh u aktivizun qëto? Qysh u aktivizun qëto? Kësher? Kriperi? Kënej pigleni. Vetë që jëm të usil qëtu. Që kjo aktivizohet sëmbera me që skalk sensorin e ri që e kanë shtu në loj. Po, dhe të që to e qetë edhe e lidh me qamos. Mun është me lidh dhe me thonë bam. Edhe kur ndëgjën dhe të zëra skalk sensori e aktivizohen redstone-in. Këshur, hop. A përshet që shpa aktivizohet redstone-in. Që që kjo sani sëmbera është fantazi se muni me bo prenka sa doni. Edhe për shamull muni që to mi bo edhe me TNT në këprish pun. Shë që po, që to e në update-at ma kryesor të një pik një zeqit. Që së mira, fëmë dhejtë shumë që këni pacit video, mësërën me bë like, share, subscribe, follow një Instagram, ademi, këne ishim në për video tjera, edhe bye bye! Unë jam pik Lenny! Që pëkëshur?